në mbrojtje të një kolonie të mahnitshme, zoqësh dhe të një habitati, biodiversiteti të shumë të pasur, bëri që të rit dhe qytetarët të Tiranës dhe të Shqipërisë të shpërthejnë në një protestë e cila në përmasat e saj nuk është parë kur në historinë e këtij vendi. Një protestë kaq e fuqishme, kaq masive, kaq e qëndrueshme. Te i kalon, ju them unë ju, të gjitha protestat tjera. Një protestë e drejtë, një protestë e cila po të marrim 3 elemente të saj, të parë brutalitetin ndaj qytetarit dhe shkelmimin e të drejtave të tij, brutalitetin ndaj komunitetit dhe rrethimin me tela me gjëmba dhe mungesën e plot 100% të transparencës për një dosje e cila kishte të bënte me një pejsazh të mbrojtur të vendit tonë. Në këtë kuadër, Partia Demokratike vendosi të mbështesë, të respektojnë radhë parë, plotësisht këtë protestë të cilën nuk e kishte thirrur ajo, por ta mbështes atë fuqimisht, sepse kauza e saj ishte një kauzë e drejtë. Ishte një kauzë e drejtë